Formimi profesional çdo vite më tepër po të rreqë vëmendjen e familjeve për t'i orientuar fëmijët drejt një profesioni, ndërsa vetë nxënësit e arsimit profesional e shohin këtë formim si mundësi mjaft të mirë punësimi, me njëherë pas përfundimit të shkollës, ndërkohë që një mundësi e artë është edhe për gjithë ata që duan të punësohen jashtë vendit. Shkolla Beqir Çela organizon panahirin dy herë të hapura, ku ekspozuan shumë nga punimet profesionale të realizuara gjatë orëve mësimore dhe punës në grup. Drejtori i kësaj shkolle, Fatmir Mërkuri, tha si qëllimi i kësaj dite nuk është vetëm panahiri, por prezantimi i nxënësve të klasave të nënta me atë se çfarë shkolla profesionale ofron. Shkolla sot ka hapur dy herë në një mini panahir për të prezantuar punimet e nxënësve të saj, dhe për t'i ofruar nxënësve të klasave të nënta çfar kjo shkollë ofron, çfar profesionesh ka dhe se çfar mund përfitojmë nga profesioni dhe nga zanati. Drejtori prezantoi për të gjithë të interesuarit drejtimet e kësaj shkolle, ndërsa u shpreh se nxënësit që kanë dalë nga bankat e kësaj shkolle e kanë gjetur lehtësisht veten në tregun e punës. Shkolla jon ofron 5 drejtime mësimore, të cilat janë të renditura si pas rëndësis dhe kuotave që ne marim. Ka shërbime mjetësh transporti, që ka nivelin më të lartë të nëzënzve, numri më të lartë, elektroteknik, termohidraulik, teknologi informacioni dhe së fundi kemi hapur një drejtim të ri që është mekanika ose mekanika përgjithshme e njohur në gjuhën e përditshme. Të 5 të drejtime janë nga më të kërkuarat në tregun e punës, sepse në qoftë se ne shikojmë rajonin Tiranë-Durrës ku është fokusuar fluksi më i madh i bizneseve, kërkesat janë të jashtëzakonshme për këto drejtime dhe janë këto profesione të cilat hapin dy herë për të konkuruar jo vetëm brenda vendit, por edhe më tej edhe jashtë vendit ku nxënësit tanë më së miri ja kanë dalë të konkurrojnë dhe të fitojnë pozicionet e punës në bazë të aftësive dhe të asaj që prezantojnë. Mërkuri gjithashtu tha se shkolla tashmë është në proces akreditimi dhe diploma e saj do të njëtë në të gjitha vendet e bashkimit europian. Ne sa po kemi hyrë në proces akreditimi, është një nga ngjarjet më të rëndësishme përsa i përket arsimit Shqipëri, arsimit profesional veçanti dhe shkollës Beqir Çela. Është një ngjarje që ndodhë për e të parë përsa i përket sistemit arsimor në nivelin e mesëm, dhe ne jemi me shpresën pozitive që shkolla Beqir Çela do arritë të akreditohet dhe kjo hap mundësi pa fund, si që ju e dini, që kjo shkollë mandej pastaj të njëjtë dhe ndërkombëtarisht dhe të ketë ata aksesin po themi dhe të jetë në konkurrencë të plotë me çdo shkollë tjetër të çdo vendi evropian. 60 vjet të eksperiencës së shkollës profesionale Beqir Çela e bëjnë atë të preferuar nga nxënësit që përfundojnë ciklin 9-vjeçar dhe janë në kërkim të një profesioni.